Po cilësot si operacioni me i malë që nga pas lufta kundër krimit të organizuar dhe kontrabandës, indërmar nga policia dhe doganat e Kosovës. Të dy këto institucione në një operacion të gjërë kanë konfiskuar rreth 7 milion cigare në vlerë prej 5 milion eurosh. Gjithsej janë kontroluar 68 lokacione. Dere me tani, kur ne po flasëm, janë arrestuar gjithsej 20 personat cilë kanë qenë përfshirë në krim të organizuar. Janë sekuestruar cigare në sasi rreth 7 milion cop, në vlerë rreth 5 milion euro. Barra të lojët e ndryshme, përfshirë simulant të lojët Viagra në sasi prej 10.000 cop. Parat të gaqme, 61.000 euro dhe 125.980 dinar sërbë. Kemi konfiskuar 13 automjete të tipe lojët e ndryshme, cilat janë përdorë për përcjellje dhe kontraband të madhrave. Kemi gjetë në vendngjarje dhe konfiskuar para të që dyshohet se janë të falsifikuara në vlerë prej 750 euro dhe në një monedhë tjetër në dollar prej 50 dollarëve. Janë sekuestruar 4 armë të shkurtra. Për këtë operacion, policia e Kosovës njofton se ka angazhuar 650 zyrtarë në mbështetjet e doganës së Kosovës. Për shkakun e rëndësisë që ka pasur kjo operacion, ka qenë në angazhim e sipër të luftimit, të informalitetit dhe kontrabandës së mallrave, rast i cili konsiderohet në këtë fjalorin ton profesional të përbashkët si shenjëzuar. Përfaqësues të doganave të Kosovës dhe policia thonë se mbesin të përkushtuar në luftën e kontrabandës dhe korrupsionit, dukuri këto që sipas tyre po e dëmtojnë zhvillimin ekonomik dhe integrimin e shtetit në Bashkimin Evropian. Ne jemi të përkushtuar dhe jemi zotuar që do ta luftojmë ekonominë jo formale, se duke luftuar ekonominë jo formale ne ndihmojmë buxhetin të shtetit, luftojmë kriminalitet. Po ashtu e mbrojmë edhe qytetarët e Republikës së Kosovës nga mallrat e dëmshme, për arsye se kur kontrabandohet një mall, ai mall nuk i është nënshtru kontrollit të cilësisë, cilësit, dhe është shumë i rrezikshëm për ordrim nga ana e qytetarëve tonë. Policia dhe doganat e Kosovës njoftojnë se për këtë operacion hetimet kanë filluar që nga viti 2015.